I nderuar kryetar i Kuvendit, Të nderuar nënkryetarë, Të dashur kolegë deputetë nga Legjislatura IX, ju që jeni këtu në sallë dhe ju të tjerët që po e përcillni këtë seancë nga jashtë salla e Kuvendit, përkundrejt se do të duhej të ishit këtu në Kuvendin e Republikës së Kosovës, Shumë të dashur qytetarë të Republikës, Të respektuara media që jeni sot këtu në sallë. Siç e hapi këtë seancë edhe kryetari i Kuvendit, radha dhe rendi do të duhej të ishte që Kryesia e Kuvendit të Republikës së Kosovës të miratonte agjendën e kësaj seance. Rrethanat në të cilat gjendet vendi janë rrethana të cilat kanë paparashikueshmëri në raport me një pjesë të fondeve të dedikuara për Republikën e vendit. Ajo çka për ne është shumë e rëndësishme sot është të marrim përgjegjësinë për detyrën e deputetit që e kemi, ta ushtrojmë atë përgjegjësi me nder, por gjithashtu edhe me obligimin që qytetarët e këtij vendi na kanë dhënë. Më e lehta është që të abstenohet ose të mos vihet fare, siç kanë bërë fatkeqësisht përfaqësues të grupeve të tjera parlamentare, ata që nuk janë sot këtu, nga Partia Demokratike e Kosovës, nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, nga Nisma Socialdemokrate dhe një grup tjetër parlamentar. Megjithatë, ajo nuk e arsyeton ose nuk u heq përgjegjësinë që e kanë dhe mund ta kenë në formimin e komisioneve të përhershme parlamentare. Agjenda e ditës së sotme, përjashto buxhetin për vitin 2026, që është buxhet i propozuar nga Qeveria, e cila sipas Ligjit për buxhetin dhe Ligjit për Qeverinë nuk e përjashton mundësinë që ta prezantojë Qeveria në detyrë, të gjitha pikat e tjera janë pika të detyrës dhe përgjegjësive të deputetëve të Kuvendit të Republikës. Formimi i komisioneve parlamentare nuk bëhet me propozimin e Qeverisë. Formimi i komisioneve të përhershme parlamentare bëhet në mes të grupeve parlamentare. Rrjedhimisht, mblidhen drejtuesit e grupeve parlamentare, bëjnë propozimin me radhë sipas forcës politike të fituar në Kuvend dhe konstituohen komisionet parlamentare. Çka duhet për të vazhduar me mbarëvajtjen dhe pikat e agjendës së kësaj seance janë formimi i katër komisioneve të përhershme parlamentare, të cilat për opinionin publik po e sqaroj, përcaktohen me radhë. E para zgjedh Lëvizja Vetëvendosje, e dyta Partia Demokratike, e treta Lidhja Demokratike dhe kështu me radhë. Dhe kështu konstituohet deri në numrin final të komisioneve të përhershme parlamentare. Pas formimit të komisioneve parlamentare, vjen me radhë shqyrtimi i pikave të rendit të ditës. Kush jemi ne në këtë periudhë të vitit t'u mohojmë të drejtën qytetarëve të Republikës për fonde të drejtpërdrejta buxhetore, të cilat humben në muajin dhjetor. Plani i Rritjes, pika e radhës pas formimit të komisioneve parlamentare nga Bashkimi Evropian ka afat skadence, në të cilin në dhjetor të vitit 2025, nëse nuk miratohet 10% nga 880 milionë euro humben, janë pa kthim. Nuk mund të kthehen edhe nëse zgjedhjet mbahen më 21 dhjetor, më 28 dhjetor apo kurdo që caktohen, edhe nëse zgjedhjet mbahen në pranverë, këto mjete humben. Humbet mundësia e investimit të drejtpërdrejtë në politika zhvillimore, në agjendën e gjelbër, në Planin e Rritjes së vendit tonë. Kush jemi ne t'u mohojmë të drejtën e 20 milionë eurove të tjera të mbështetjes buxhetore edhe me projekt, gjegjësisht me marrëveshjet nga Banka Botërore. 200 milionë euro është vlera e mbështetjes buxhetore, 100 milionë nga një projekt tjetër i Bankës Botërore, skadencën e ka në mars të vitit 2026. Ne, të nderuar deputetë, të dashur qytetarë të Republikës, po ballafaqohemi me kërkesa çdo ditë, çdo ditë nga punëtorët e Radiotelevizionit të Kosovës, të vetmit transmetues publik në Republikën tonë, të cilët përkundrejt se ne deputetët kemi marrë pagat e muajit tetor, nuk kanë pagat e muajit tetor. E ata deputetë që nuk ulen sot këtu në sallë për të votuar raportin e Radiotelevizionit të Kosovës, le ta mendojnë edhe një herë përgjegjësinë e tyre ndaj 700 familjeve të punëtorëve të Radiotelevizionit të Kosovës. E vetmja mundësi për disbursim të mjeteve Radiotelevizionit të Kosovës është me miratimin e raportit në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe kjo bëhet përmes Komisionit të përhershëm për Buxhet dhe Financa. Dhe, prapë nuk janë këtu. Dhe, prapë kjo seancë duhet të vazhdojë deri në momentin kur ata binden për të qenë këtu dhe për të votuar. Tri komuna në Republikën e Kosovës janë pa buxhet të miratuar për vitin 2025. Kryeqyteti, për arsye se nuk kanë arritur që brenda afateve të përcaktuara me ligj të miratojnë buxhetin e vet dhe të përcjellin te Ministria e Financave dhe te Kuvendi i Kosovës, ku bashkë me buxhetin e vitit 2025 në nëntor të vitit 2024 nuk ka qenë pjesë edhe buxheti i Prishtinës i miratuar në Asamblenë Komunale. Nuk ka kapërcim të procedurës. Nuk ka. Çdo kapërcim tjetër, çdo nënshkrim tjetër i buxhetit të Komunës së Prishtinës, Gjilanit dhe Zubin Potokut do të ishte shkelje. Vetëm ky Kuvend me mandatarë 120 deputetë të Republikës së Kosovës ka të drejtë të votojë buxhetin dhe rrjedhimisht të disbursohen mjetet për këto tri komuna dhe të tri komunat të kenë mundësinë pastaj të kryejnë pagesat për kontraktorët, për operatorët dhe natyrisht për shërbimet që i kanë për qytetarët. Secili diskutim tjetër, qoftë që bëhet me trajtime përmes Prokurorisë, gjykatës, Gjykatës Kushtetuese nga Komuna e Prishtinës, është farsë. Unë shpresoj që ata e dinë, por nëse nuk e dinë, ende më keq, se janë këtu edhe për katër vjet të tjera dhe nuk janë të gatshëm të bëjnë zgjidhje për qytetarët e kryeqytetit dhe për tërë Kosovën që derivon këtu në Prishtinë. Dhe përgjegjësinë për këtë duhet ta kishte edhe partia, e cila u shpall fituese në kryeqytet. Të dashur deputetë të Kuvendit, Të nderuar qytetarë, Të gjithë ju që po na përcillni, Nuk është kjo që kemi dëshiruar. Nuk është ajo çfarë kemi synuar, por është e mundshmja. Deputetët e Kuvendit të Republikës janë me mandat të plotë. Kuvendi është shpallur i konstituuar. Dy herë të tjerat kur janë bërë ndalesa për punën e Kuvendit, herën e parë kur është dashur ose kur synohej që po bëhej shkelje me Komisionin për votim të fshehtë, u ftua edhe Gjykata Kushtetuese dhe u bë aktor politik këtu me ne bashkë. U stërzgjat procesi. Në vend që të ushtrohej detyra e deputetëve të partive të deritashme opozitare, të votonin kundër komisionit dhe të vazhdonim tutje të procedonim. Prapë herën e dytë ndodhi me nënkryetarin nga përfaqësuesi i komunitetit, nënkryetarin e Kuvendit nga komuniteti serb. Prapë u ftua Gjykata Kushtetuese të bëhet aktor politik dhe u bë dhe prapë u vonuam dhe prapë ja ku jemi me Kuvend të konstituar. Mandatin tonë nuk mund t'ia japim dhe t'ia delegojmë gjykatës. Mandatin tonë duhet ta ushtrojmë vetë. Vota jonë ka vlerë, vota jonë ka peshë, vota jonë mund të bëjë ndryshimin sot. Mund të konstituojë komisionet e përhershme, mund të votojë marrëveshjet ndërkombëtare, e gjithashtu mund të zhbllokojë tri komuna të Republikës së Kosovës dhe miratojë buxhetin për Radiotelevizionin e Kosovës. Ne kemi mundësi ta bëjmë këtë ndryshim. Prandaj, nga kjo foltore sot i ftoj të gjitha grupet parlamentare, të cilat nuk janë prezente, të vijnë t'i thërrasin ndërgjegjes dhe përgjegjësisë që e kanë. Nuk e kemi për betejë politike, marrëveshjet nuk janë për një qeveri, as nuk janë për një parti, janë për të gjithë qytetarët pa dallim, andaj mos t'u mohojmë këtë të drejtë. Nuk janë fonde që mund të kthehen, janë fonde që humben. Ne betejën politike do ta bëjmë në fushatë zgjedhore, por mos t'u kushtojë shumë më shtrenjtë qytetarëve të Republikës, se pa ato miratime humben fondet, po do humbet edhe një pjesë e ndërgjegjes tuaj që e keni për obligimin politik e qytetar që të miratojmë dhe të procedojmë tutje. Ju faleminderit shumë! I falënderoj të gjithë deputetët që janë në sallë dhe edhe një herë u bëj thirrje të gjithë deputetëve që sot kanë zgjedhur bojkotin në vend se të pjesëmarrjes, që të mendojnë mirë dhe të kthehen dhe të procedojmë me agjendën e ftuar të Kuvendit të Republikës. Ju faleminderit! Në emër të PDK-së ka kërkuar fjalën deputeti Përparim Gruda.